Shirshieni martrimat e bëna po. Si e mazi. Beresha vers, kondi, ma su anko ati se beresha. Mirë, ka dar zoti mirë. Mirë, kondi, po ka ene ma mirë. E përgjishmi atilësore. E mirë, asë pa bërë. Mos mëre, po, vete mirë s'po mdu këtë martrimat. A prej turku t'jeni bokshu, a? Mëre, kujë. A turku ju ka bokshu, a? Qish mërë gudzon turku me i prek me dorë trimat e vrana kondit, se tash këm për ta mobilizu ushtrin e me i ra ushtris turke për ju! Ta mobilizu! Ti bim ushtris turke? Shërnodhje martërima. Ishte aji momenti, kondi, aji momenti zi, kur vjen ushtria turke për balë. Bravo, mërë, një vetë mi trimbal për balë ushtris turke ka dalë! Po, për ti tjetëri! Pa, mirë mërë! Uoko! Unë e kisha lanë me dy vëzënit e mi tush mërë konë. Po mërë, pa shë dy vëzën dhe tush mërë, pa shi mërë ke dalë vetëm për dy vëzën tush mërë, po mas nej? Mas nej dolla unë në ju thesh, hapuni se kam lanë me sultani. Vetëm për balë me sultani mërë, mas nej? Në mërthyna ty para, o këndë, e s'po në lëshojshë. Po mërë, ku i mërë, po ka të rima kë venë mërë. I ka? Një i të rim ka shku, e në ka dalë balë për balë ushtërisë turke. Ka arë tjetëri ka thonë, hapu anë e se kam lanë me dy vlazën turqë me uzonë. Ka arë tjetëri prej ty ka thonë, hapu anë e se kam lanë balë për balë me sultanin. Bravo, mërë. Unë s'po në qapë, jam të rimë. Bravo, dora turku t'ju ka bu, ha? Po jo, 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 këndi, këndi, mos t'nga trohen. A jeni po prej turku t'ju? Po jo, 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 jo. Po këndi? Jena ken vesh not kater për bal njëni tjetrit. Po, për bal njëni tjetrit, po. A jeni po? Po, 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 po. Mërë, shqiptar mërë, për bal njëni tjetrit. Po vlozit, a e një bo prej turkut? Po jo, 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 po prej vetës tën. Po konti, konti, nuk mundet as ky, as ky, e në asaj tjetri aty me pa, erë të grullin para e zeli tim, konti. A i më do mua pete. O, ko, po nuk e shefa i e zeli para erë të grullin, do ko. E pa, po, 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 Mare, po, ju jeni vra me njëni tjetrin prej telenovelave turke, kush me pa njënë, kush me pa tjetre? Po, po, mare, o kanë ndoni në momentin e ritransmitimit të pëllatit. Mare, ku jemë? Po, shqiptari, ri, pa pun, mrena shpis, të pa telenovelat e Turqis, e s'del me i bo hizmetin e me i vu i tull Shqipnis. Mare, ku jemë? Mare, ku jemë? Hajde, kështë të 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 të